Problemi i analfabetizmit në Kosovë është qetësimi madh, sepse cilësia e sistemit të edukimit dhe arsimit është në atë nivel që ende prodhon numër të madh të analfabetëve funksional. Do të thotë, analfabet të cilët dinë lexim shkrim, por lexim shkrimin nuk mund të përdorin për përmirësime, integrimi i tyre në jetën aktive qytetare. Pra, ne po përballemi me inflacionin, me këto masat e kësaj pakos së re. Dhe ky është qëllimi ynë i drejtë, përkundrejt një greve nga e cila s'fiton askush. Aty janë të gjithë humbës. Pra, të krijosh ditë pa punë për mësimdhënësit dhe ditë pa mësim për fëmijët, është përgjegjësitet e madhe. Nuk është veç politike e shoqërore, është historike. Sepse pikrisht, duke nxjerr analfabet funksional, e duke menu veç për paga, po na përfundojnë njerëzit veç për asistencë sociale. Kjo reflektohet automatikisht në zhvillim ekonomik mandej. Kur ti nuk nxjerr kuadro të mira arsimore, atëherë prodhon ose njerëz për asistencë sociale, ose punëtor krahu në Gjermani. Ne duhet të rregullojmë sistemin arsimor, po jo po e shihni se çka po ndodh. Veç kërkesë për pare, për ta bankrotuar shtetin, për ta shkatërruar shtetin. Është pa përgjegjësi totale. Është duhet të flasim për të dalë koncepte. Do të thotë koncepti i analfabetizmit funksional përdoret zakonisht në raportet e Bankës Botërore përmes së cilit tregohet nxënësit që i nështrohen testit PISA dhe rezultatet e cilve janë në nivelin 2 të këtij testi, që përkthyer në terma kështu pak më praktik i bie që nxënësi din të shkruaj dhe të lexoj, por nuk ka shkatësi të mjaftueshme që një përmbajtje të caktuar ta reprodukoj ose ta përdor për qëllime tjera. Do të ky është pak a shumë ai niveli 2 kur veç nxënësi fillon të di ta përdor dhe ta vëj në funksion në përmbajtje të tillë. Dhe në këtë kuptim, kur flasim për termin analfabet funksional, pra duhet bërë një dalim shumë ma me çka është analfabeti klasik. Analfabet klasik, pra ai ose ajo person që nuk di të shkruaj dhe të lexoj. Ndërsa analfabetizmi funksional është në vlera të larta, që ndërën edhe në vendet të tjera të zhvilluar, ama të edhe në vendet e bashkimit evropian. Për shambull, në testin e PISA-s në vitin 2018, rezultatet e ti të regojnë që analfabet funksional edhe në Rumani ekziston një përgjithje rreth 20%. Vendet e rajonit, për shembull Shqipëria, Maqedonia e Veriut, qëndrojnë në nivelin 50%, Serbia është në nivelin 48%. Do të thonë ne jemi aty dikun sipas këtij raporti dikun tek 70%. Do të thotë është një përqindje e lartë, por që duhet të jetë një alarm për atë se sa po punohet dhe sa po kontekstualizohet sot sistemi arsimit për nevojat që sot nxënësit tani kanë. Dhe kjo unë mendoj që është një momentum i mirë për gjithë vendimarrësit, por edhe për gjitha institucionet që mbulojnë këtë fushë, që rezultatet e këtyre raporteve të jenë një lloj piknisje e intervenimeve përkatëse, të cilat, siç e thash edhe më herët, duhet të jenë konsistente, të vazhdueshme në mënyrë që frytet e tyre të i marrim në të ardhmen. E di që përmendet edhe teme analfabet funksional edhe në raportet e PISA-s. Analfabeti funksional ka një kuptim më ndryshe se sa analfabet, që shë e kuptojmë në termin tradicional. Ka ndoshta grupe ku përshka këtë qasjes të limitu me në arsim, edhe ndoshta braktisjes të hershme të shkollës, kanë më të për vështërsi në nëzënjën e mësimin, rjedhimisht në kuptimin e nëzënjës e mësimit, jo ledzim dhe shkrim. Unë besoj që se cili në Kosovë din shkrim ledzim, që është baza e kuptimit të qka dhe që mësohet,
Por analfabet në kuptimin analfabet nuk besoj që është një term që duhet përdor, dhe nuk besoj që ekziston diçka e tillë në Kosovë. Analfabet funksional është një gjë tjetër dhe që definohet në terma ndryshe. Ndërsa sa i përket cilësisë së arsimit në Kosovë, më mirë thënë cilësisë nëpër komunat tona, drejtoresha për arsim në komunën e Prishtinës thotë se ka për të bërë ende. Shiko, e kemi, ndoshta debati duhet të jetë sa e kemi në cilësinë cilën duhem ne ta kemi, unë mendoj që aty nuk jemi ende, po a mendoj që ka shumë punë mirë për më vlerësuar së ndore pa tjetër. Mendoj që nga gjithë jemi produkti i këtyre arsitarëve dhe edhe si çdo plasë shëshrure, çdo nxanës i mirë cili del, çdo lajmë i mirë cilën e kemi për Kosovën, për përfaqësuesit të Kosovës, qoftë në gora, ndryshme diturisë, qoftë në lajmet mira që ndëqojmë për këndim, për fusha ndryshme, ato ka ndohet, ose ata ka ndohet prej këti sistemi arsimuar, edhe mendoj që ka vend për përmirësim, po gjithashtu ka progres të jashtëzakonshëm. A do me vetingu që më kërkohet në arsimuar? Po që ka nuk të vetingu, do të nuk kam shumë pytje se këtu deklaratet e më dhe me pompozitet të cilat i proklamuaj, nuk i kam shumë qëtë. Kështu që kisha pas qef me di se që ka është vetingu, që ka nuk kuptan. Edhe pa tjetër, çdo proces e përkroj, çdo proces që e bën punën e mësimdhënësit më të letë, e bën mësimdhënjen më të letë, edhe e afrën edhe prindin. Kështu që çfarë do lloj procesi që ka për qëllim, do thot rritjen e mësimdhënjes së fëmijëve, edhe trajnimin e më të madh edukatorëve edhe të arsimtarëve, edhe të mësuesve që kanë me kënaqësinë më të madhe, edhe do të mendoj që është temë që duhemi me diskutu, po normalisht pa ofendime edhe me sa më shumë afërsi mes këtyre grupeve. Prishtina është një komunë, domethënë në atë qytet, edhe ka shumë shkolla. Çfarë çendje kemi në atë për momentin? Në çështë po përcjellim pak në Facebook apo çfarë se ka edhe punë të mëdha që po në gjendje tash po ora çfarë lloj gjendjes po flasim, që si flasim për infrastrukturë, ka nevojë për shumë investime. Ka nevojë për investime për shkolla të reja, ka nevojë për qeve të reja, ka nevojë për shkollat ekzistuese, për renovime totale, për shkak që janë shkollat vjetra edhe shkollat cilat nuk janë investuar për kohë gjatë. Kështu që ka nevojë për përmirësim edhe në anën infrastrukturore. Sa i përket anës të cilësisë, edhe të mësimdhënies, edhe aty mendoj që kemi punë për të bërë, edhe si komune e Prishtinës. Tradicionalisht komuna është po vetëm si një shërbys, edhe si një një lloj ofrimi, ka bërë një lloj të ofrimi vetë të shërbimeve infrastrukturore për shkolla. Mendoj që kjo është çështja e gabuar. Komuna duhet më qenë më shumë e përfshirë në rritje të cilësisë gjithashtu. Është punë normalisht e ministrisë, politikëpërja strategjike edhe në nivel vendi, po edhe komunat munden me ushtru rolin e vet, që më pas më shumë trajnime, pas buxhet dedikuar për trajnimin edhe fuqizimin e mësimdhënësve, prindve, nxënësve, kështë që me pas rezultate jo vetëm në infrastrukturë, edhe në ndërtim shkollave të reja e mirëmbajtje, po edhe në cilësi. Më thonë, sa i përket kësa i grevës, a keni për s'ka s'ka kështë? Jo, për besë, ne kemi thënë krejtë që ka kemi, me thonë, si komunë e Prishtinës, ne të thëtë, jemi të mendimi që mësimi duhet të filloj somë parë, edhe që dyja parë duhet të ulen të flasin në cjetë. Deklarata pompoze nga asnjëra palë nuk janë pranueshme. Duhet sa më shumë afërsi mes palëve në mënyrë që të mendohet për nxënësin, të mendohet për prindin. Kjo është qëndrimi jonë edhe mirëpresim çfarë do lloj mundësie me kontribu që me rritja dialogun mes palëve si komuna. E kemi përditur si ndihmë për qeverinë edhe për të bashkun, kështu që shpresojmë që ata të dy palët të reflektojnë në mënyrë që mësimi të fillojë sa më shpejt. Që të të ireja, për krat një dëmetoni për një vetingu i cili po më nëllë më bërë në arse, që kështë të për të bërë, kush e bërë, ose kush kështë për të bërë? Natyrisht, kur flasim për vetingu, gjithë hermendja në shkën të kë drejtsia. Unë do të isha rezervuar të përdor të termet tila në fushën arsimit.
Arsimi është para së gjithash edhe misioni i vetë mësimdhënësve edhe i gjithë komunitetit që me vite kam punuar edhe në ato kohrat më të vështira dhe arsimin duhet ta kuptoj më shumë si një interes shumë më të përbashkët, si një fush ku se cilit qytetar duhet të gjej mënyra për të kontribuar, e jo një vend ku mund të zhvillohen këto beteja e këto ndarje, sepse mendoj që këto po sjellin qaq shumë probleme sa që në fund po janë fëmijët tonë ata që po i bartin këto pasoja. Në këtë kuptim, unë mendoj që çdo politikë cila i kontribuon ngritjes së cilësisë në arsim, që i kontribuon ngritjes së performancës së stafit shkollor, qofshin ata mësimdhënës, drejtori i shkollave e staf tjetër përkrahës, është i mirë se ardhur. Por të mos bëhet me idenë dhe me paradigma tilla që ne duhet bëjmë pastrem ose të bëjmë një çështje tjetër, sepse këto vetëm shkaktojnë pakënaqësi dhe rezultatet e tyre janë zakonisht jo të mira dhe e si që thash më herët, janë nxënësit ata që në fund po pevuajnë dënimin ose pevuajnë pasojnë, le të themi, për prej këtyre ndërmarjeve atë që cilat tentohet me ndërmarjeve. Një falenderoj për kohën, a keni diçka më shtu për fund, ndoshta diçka që të pyta? Ndoshta krejt e fundit është që edhe me qenë se e fillova me qështë në raportit Bankës Botërore, ku flet për mësimin e zhvilluar gjatë pandemisë dhe për këto shifrat e cilat ju referua më herët, raporti i fundit tani thotë që ne, me qenë se veç testi i PISA ka ndodhë, përkatësisht vlerësimi i PISA ka ndodhë edhe gjatë këti viti dhe rezultatet i pritet dikon në fundin e vitit arshëm të ndahen me ne, duhet të jemi të përgatitur që të presim rezultatin ndoshta jo shumë të mira, duke marë parasysh efektin shumë të madhë që ka pasur pandemia në fushën e arsimit. Dhe unë personalisht mendoj që vlerësimet e tila nuk do duhej të përdoreshin si një material për të sulmuar as prendrit, as në dzënësit, as mësimdhënësit, por as institucionit, por ndoshta të përdoren si një material mbi cilin duhet të ulemi edhe të i pranojmë defektet ku i kemi, mbi cilin pastaj do t'i bëjmë intervenimet përkatëse dhe ndryshimet përkatëse në fushën e arsimit. Cilësia në arsim është një temë shumë diskutueshme edhe duhet të diskutohet. Më vjen shumë mirë që shumë aktor të ndryshëm, qoftë qeveritar jo qeveritar, janë të marrë për prioritet arsimin në Kosovë. Pa dyshim, cilësia në Kosovë ka nevojë të ngritet dhe ka goxha shumë punë në cilësin në arsim. Flasim vetë rezultatet, si që përmendën edhe parafolësit të PISA-s edhe rezultatet të testeve qoftë maturës apo semi maturës në shkollimin edhe sistemin arsimor brenda Kosovës. Unë, si që dini, jam kryesisht e fokusuar edhe qendra për mësimin në distancë, është e fokusuar të ngrisë cilësinë e arsimit për mes ofrimit të sjelljeve, ofrimit të zgjidhjeve digitale në arsim, gjë që i përfshin gjitha komunitetet në Kosovë dhe rrjedhimisht brenda klasës, zgjidhje tila digitale munden me ofru mundësi asistive, mbështetjen mësimdhënësve për me ngritë brenda cilësinë e arsimit, por në gjajshëm edhe në zanës munden me përfitu jashtëzakonisht shumë për zgjidhjeve tila digitale dhe infrastrukturës digitale, me që si që edhe e dim, nxënës të lindur në epokën digitale, edhe ndoshta mundet me qenë një prej arsyeve pse cilësia e arsimit është ku është dhe mënyrat se si ne ofrojmë arsimin mundet me pas një korelacion e cili ne duhet me punu me sjell më afër teknologjinë më afër nxënësit dhe shkollës, gjë që me tentu si formë e ndryshme tjetër për me ngritë cilësinë e arsimit, që tash për tash është goxha shqetësuese. Për sa i përket mësimit me teknologji të lartë, siç po thonë bashkëbiseduesit, si qëndron Kosova me këtë, ose më mirë thënë, a kemi investime të mjaftueshme në arsim?
Për momentin e kemi një kompjuter për 35 nxënës në shkollat tona, që është nën çdo standard, pra në Evropë zakonisht janë 4 deri në 7 kompjuter, varësisht nga vendi, tani është për pjesëtimin 1.35. 85% të institucioneve të arsimit parauniversitar kanë qasjen në internet, por jo të gjitha e përdorin internetin për qëllime mësimore, jo të gjitha kanë internet të shpejtë. Mirë po, si të them, kablimi deri te institucioni tashmë ekziston. Ministria e Ekonomisë përmes një projekti të financuar nga Banka Botërore ka investuar mjaft në shtrirjen e rrjetit të internetit shpejt në zonat më të largëta të Kosovës, kështu që tani ekzistojnë predispozitat që interneti i shpejt të instalohet edhe në përshkollat. Të paktën nuk i kemi atë problemin a mund të vi sinjali deri aty apo nuk mund të vi, por sa ne mund të jemi të përgatitur që ta shfrytëzojmë. Vitin e fundit kemi punuar mjaft intensivisht në një grup prej pothuajse 140 personash, të cilët kanë kontribuar në zhvillimin e strategjisë së re të arsimit për periudhën 2022-2026 dhe njëra ndër 5 shtyllat e kësaj strategjisë është pikërisht digitalizimi i arsimit. Pra kjo flet se sa rëndësi i kushtohet tani digitalizimit të arsimit. A duhet të më thonë më shumë investu në arsim, sepse e dim se klasë tona shumicën e tyne, të më thonë nuk ka kompjutera, nuk ka këto tabelat e mërshme, a duhet pak më shumë të kemi? Si që bë edhe diskutimi brenda kësaj trojese, u tregu raportin nxënës kompjuter, kemi 35 nxënës për kompjuter tash për tash, gjendja e tashme në Kosovë, nuk është as pak e kënaqshme, për shkak se kjo limiton qasjen, ndoshta në zgjidhjet arsimore digitale, dhe pa tjetër kërkon investim në infrastruktur. Por, duhet pas kujdes kër investot në infrastruktur digitale, tjetë investim paralelisht edhe në litjet të kapaciteteve të mësim dhënësve, edhe gjithë sistemit arsimor, po edhe palve tjera brenda shkollës, që këto teknologji të përdorën për të ngritjet cilësis të arsimin brenda shkollës, dhe për avancim të gjithë kësaj tre këndshit të arsimit që kemi print, nxënës dhe mësim dhënës. Pa tjetër print duhet gjithë që është jenë të involuar, mësim dhënës duhet të kenë kapacitete digitale dhe nxënës paka shumë janë të gatshëm të bëjnë këtë kapërcimin digital. Infrastruktura, investimet në infrastrukturu përmendën, diku 6 milion do të ndohën për vit, për 3 vite të arshme dhe janë të siguruara, por duhet pas kujdes në rastin që dërzohen ose pajisën shkollat me teknologji, të punohet vazhdimisht në ngritjen e kapaciteteve dhe në prodhimin e materialeve digitale që mundër me u shfrytëzu brenda shkollave në këtë aspekt. Si pas rezultateve të regjistrimit të popullsisë të vitit 2011, thuhet se 55.000 qytetarë të Kosovës janë analfabet të plot, që nuk din shkrim-lezim, derisa analfabet funksional që din shkrim-lezim, por nuk janë në gjendje të kuptojnë atë që ka shkruajnë, janë 82.188 persona.